Speciali Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka arritur në Prishtinë dhe tashmë besojmë se është në qeverinë e Kosovës, atje ku është edhe gazetaria jon Leonita Bajrami, të cilën e kemi në një lidhje të drejtë për drejtë për të na informuar nëse ka filluar takimin me kryeministrin dhe detajet e tjera. Përshëndetje Leonita. Përshëndetje me Muza. Për juve gjithë shikuesit e Koavizionit, tashmë veç ka filluar takimi, ka rreth 5-10 minuta, ku ka hyrë në ndërtesën e qeverisë, përfaqësuesi speciali BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, atje domethënë është pritur nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Kjo është takimi i parë që e ka zhvilluar Lajçak pas arritjes në Kosovë. Fillimisht ai ka shkuar në zyren e BE-s këtu në Kosovë, pastaj ka ardhur edhe në qeveri për ta zhvilluar takimin. Përfaqësuesi special do të qëndrojnë Kosovë deri të premten, ku qysh nesër herët në mëngjes do të takohet edhe me lider tjerë të partive politike, po ashtu edhe me parlamentar. Për momentin dhe ende nuk kemi ndonjë agjend të saktë të tij, por që është konfirmuar nga përfaqësuesit e OJÇ-ve, po ashtu edhe të partive politike që nga nesër do të zhvillojnë takim më të. Po ashtu, ende nuk e dim saktësisht se çka do të bisedohet, por sipas një njoftimi të zyrës së SBE-s këtu në Kosovë, do të flitet për dialogun Kosovë-Serbi, e po ashtu edhe rrugën për para për integrim, edhe po supozojmë drejt arritjes e një marveshje përfundimtare të paqes si që përquhet mes Kosovës e Serbisë. Leonita, me që zoti Lajçak ka në agendën e ti takime edhe me përfaqësues të opozitës dhe qoshit civile, a pritet që të kërkoj konsensus për procesin e dialogut me Serbinë? Çfarë pritet të jetë mesazhi i ti nga kjo vizitë që po realizon Prishtinë? Duke e pas parasysh që takimi i 8 shtatorit që ishte në nivel të ekspertëve, si pas ti pas një njoftimi që e ka lëshuar po atë dit, nuk ka pasur ndo një pajtim mes dy paleve, supozojmë të jetë kjo arsyja pse ka ardhur në Kosovë. Qysh nesër e përmenda do të takohet shumë herët në orën 8:25 të mëngjesit me krye parlamentarin, do të vazhdoj takimet me shefat e grupeve parlamentare, pastaj me se cilin prej liderve të partive politike për gjatë gjithë ditës, dhe në ditën e tretë dhe të fundit të ti ai do të takohet edhe me përfaqësues të OJÇ-ve. Deri tani nuk e kemi një agjend zyrtare të zotit Lajçak për takimet që do zhvilloj, por që siç e përmenda është konfirmuar prej partive e po ashtu edhe prej OJÇ-ve që gjatë ditëve në vijim do të takohen. Pra, si që e ceka, diçka zyrtare ende nuk kemi, por që supozojmë përshka këngecjeve që janë në procesin e dialogut, Lajçak do të bëj, e ka bërë këtë vizit që sot më tash e ka nisur. Faleminderit Leonita për këtë informacion. Në rast se, derisa jemi ne në emision, do të kryhet takimi, atëherë do të tentojmë të lidhemi edhe njëherë. Për momentin, faleminderit. Ndërkohë ne do të vazhdojmë me bisedën në studio. Gurthyesit janë shqetësim shumë i madh i banorëve të fshatrave ku ato ekzistojnë, pra ku ekzistojnë gurthyesit, aty ku gërmojnë. Përveç dëmeve në mjedis së fundi janë evidentuar edhe dëme të shkaktuara në zonat e mbrojtura të trashëgimisë kulturore. A ka kush i ndalë këto kompanitë gurthyesve, cilat janë dëmët që kanë shkaktuar? Pse në rastet të caktuara këto kompani janë më të fuqishme se vetë shteti? Është zhvilluar një hulumtim së fundi nga hulumtues të Priport Qohu, e që janë këtu sot me ne në studio, Drenusha Canolli dhe Mirlind Beluli. Mirë se ardhët. Atëherë gjatë hulumtimit, çfarë keni vrejtur? Sa realisht rrezikohet trashëgimia kulturore? Gjatë këtij hulumtimi kemi identifiku disa raste që të trashëgimisë kulturore që janë duke u dëmtu edhe nga gurthyesit. Mbi 1173 raste gjithsej që Ministria e Kulturës i ka në mbrojtje të trashëgimisë kulturore, e që ne kemi identifiku 3 raste që janë duke u shkatru edhe duke u dëmtu nga kurthysi që janë duke kryer veprimtarinë afër tyre.
është kaloja Lipës në fshatin Lip të komunës së Pejës, është Maja Zez në Grabos të komunës e Obiliqit, edhe në fshatin Dolc të komunës e Klinës. Janë këto tri raste që kanë hasë instituti arheologjik që janë duke punu gurthysit afër ty në monumente. E që gjatë të lumtimit, bashkë me Milindit, e kemi identifikua dhe vetë një rast, që është kisha katolike, o kisha ortodokse, më falë, në fshatin Gërnqar të komunës të Klokotit. Te kulumtimi juaj, thoni që kishën në kalanë në fshatin Lip, e kanë mbrojtur deri tani vetë banorët e fshatit, sepse nuk kanë lejuar, në vazhdimësi kanë qëndruar si kujdestar për të ruajtur atë, gjë që do duhet ta bënte shteti. Po, në fakt, keni shumë të drejtë, në kalanë e Lipës për disa herë me radhë kanë protestuar banorët, është raportuar edhe më herë për protestat e banorëve në media, po sigurisht këtë vit ka raportuar vite më parë për këto protesta, pra historiku i betejës, historisë me gurthyesit në kalanë e Lipës nuk është i ri, është që nga vitë 2013 aty është një kompani që është licencuar. Pra gjithçka bëhet me anë të ligjit. Aja merr lejen nga KPMM për të punuar me punën e gërthyësit në një zonë arkeologjike të mbrojtur nga Instituti Arkeologjik. Dhe që kemi arritur në të kuptojmë gjatë ulëmtimit tona është se kompania është një ish komandanti të UQK-s, jashtëzakonisht i fuqishëm në rajonin e Pejës. Bashurtja e ti ka qenë pronore për disa vite, pasaj është dru pronore dhe së fundmi është vajza ti pronore. Dhe ne kemi raportuar këtë në ulëmtimin tonë, dhe po banorët vazhdojnë ta mbrojnë kalanë, së fundit para një jave ka qenë protesta e fundit. Dhe kompania nuk i ndalë punimet, me qenë se konsiderojnë që ka licencë, është licencuar, ligjërisht nuk po shke ligji në kuptimin që është licencuar nga KPMM-ja. Komisioni i pavarur për minerat minerale, por në fakt këtu kemi problem me ligjin. Ligji i lejon kompanive të punojnë, të kryen aktivitetin e gurthyesit 100 metra larg zonës së mbrojtjes arkeologjike. Pra, mund të gërmojnë deri në 100 metra afër kalos së Lipës. Edhe mund të minojnë 500 metra larg kalos së Lipës. Dhe kur ne kemi pyet Enver Regjën, kryetarin e KPMM-s, i kemi thonë, është mjaftueshme kjo sipas jush? Institutit arkeologjik. Edhe institutin arkeologjik e kena pyet, po e kena pyet edhe KPMM-n. Ata nga thonë që po, ne besojmë që është mjaftueshme për arsye se aparaturat e reja të gërmimit nuk e dëmtojnë kalon edhe nëse është 100 metra afër. Por e keqja e gjithë këti proces është që nuk ka ende simetri të zonave arkeologjike. Pra ka vetëm identifikim të hartës zonale, por nuk ka simetri, nuk ka matje geometrike se deri ku të azëm shembl janë varët i lire. Atër si bët kjo matja 100 metra, 500 metra, vetëm nga aj, të themi, hyrja e shpelës në këtë rast, apo si përcaktohet aj diametri? Po nuk përcaktohet fare, po thoni. Edhe në ulëmtim, në gjatë intervises që kemi zhvillu me kryetorin e Institutit Arkeologjik, Enver Regja, aj ka të regu që kanë munges të aparaturave dhe të fuqive arkeologve dhe që ajo ja pa mundësën që me identifiku ose me përcaktu që atë farë parametrin sot dhëtë me konë largë një gurthys edhe një objekti trashëgimis kulturore. Edhe gjatë ulëmtimit na e kemi cikë që e vetë mja gjë e gabume që nuk po mundet mu përcaktu që kjo farë parametri prej sa ka me konë pjesa largë objektit edhe gurthysit është që mungesa e logistikës edhe mungesa e njerëzve dhe kapacitetetve që i posedon institutin. Në momentin kur një gurthyes merë një licencë të KPMM-ja, a duhet që vetë të interesohet për specifikat e zonës, apo dikush specialist në KPMM i tregon se ku dhe deri ku mund të shkoj me gërmime? Si qëndron këtu situata? Një prej gjetjeve të lumtimit është që ka mos koordinimi institucional. Pra nuk komunikohet në dërmet Institutit Arkeologjik dhe KPMM-s. KPMM-ja lëshon licencë, pastaj jep pëlqimin edhe ministria, jep pëlqimin edhe komuna, por nuk pyetet Institutit Arkeologjik. Dhe në rastin e Dolcit në Klinë, që ndoshtë e kemi identifiku në ulëmtim, kënë nga rastësia ka shpëtuaj vend arkeologjik. Është jashtëzakonisht interesante kër e spjegon drejtori Institutit Arkeologjik që
një zyrtar institute ka qenë duke kaluar ande pare dhe rastisht i ka po gurthyse që janë duke filluar punën në dalë të klinës edhe i ka rënë ndërmend se aty ka një zonë arkeologjike të mbrojtur nga instituti, është kthyer në zyrë, i ka shkruar zyrtarisht KPM-s, i ka thonë që ju keni gabuar me dhënien e kësaj leje dhe pastaj ka dhënë inspektorati i Ministrisë së Kulturës dhe e kanë ndaluar atë punë. Po për shembull tek Moja e Lipës, tek Moja Zez në Obileç, është një rast pak më specifik. Aty janë supozohet se janë varë ilirën në rrug. Dhe nuk ka motje, nuk arrin zbulohen se ku saktësisht është. Dhe edhe KPM-ja e licenson dhe është kur kemi shku na me po aty e vendin e kemi po që ai vetëm ka filluar të shenjëzoj vendin ku do të minoj. Po. Pa që një sigurt ende se çfarë ka në atë zonë. Po në hulumtim thoni që për momentin është ndaluar në këtë pikë tek Maja Zez është ndaluar gërmimi. Gjë që këtu tashti dëmtohet edhe biznesi i cili ka marr licencën. E tëra kjo po thoni që vjen në munges të koordinimit mes Ministrisë Ambientit, KPMM-s, Ministrisë Kulturës, Institutit Arkeologjik. Pse dështon ky zinxhir komunikimi? Keni biseduar me dika? Gjatë ulëmtimit kemi biseduar edhe me këshilltarën e Ministrit të Kulturës, Nora Rapi Krasniqi, dhe ajo ka tregu për mangësitë e ligjit dhe rregullores që i posedon deri tash Ministria Kulturës në aspektin e trashëgimisë kulturore, dhe na ka informuar dhe ka tregu që janë tu punu në legislacion edhe në rregullore që kam përmisu që kjo që është ja e objekteve të trashëgimis kulturore që janë të dëmtu prej gurthyzve dhe prej operatorve të tjerë. Dëmë thonë, në bas të nxetjeve të ullimtimit, kemi ra në konkludim, me thonë, ashtu që kjo mos një regulore caktume, një legjë, e kretë është të e bo këtë farë dëmtimin. Po, është bëndë një ullimtim se a ka mundësi që të jenë dëmtuar tashmë zonat të tjera arkeologike, sepse dim që gurthyes ka gjithandej, me dhjetra her janë ankuar banorët e fshatrave për rreth, për shkak të detonimit, për shkak të dëmtimeve që psojnë në shtëpitë e tyre, për shkak të zhurmës, plurit, gjithçka tjetër, a është e mundshme që, çfarë thonë arkeologët, është dëmtuar ndo një zone që nuk është identifikuar ende? Qa kemi bo, ne është, e kemi bo një farë krasimin ndërmjet bazës të dhënave të KPM-s, si institucion që lëshon licencat dhe listës së mbrojtjes të trashëgimisë kulturore në mbrojtjen e shtetit. Kemi arritur të kuptojmë se janë mbi 200 licenca, shumica nga ato aktive, që janë dhënë në zona që nga shteti janë të mbrojtura nga shteti, për shembull në Grabos. Aty ka mbetje arkeologjike dhe kemi po që janë mbi 7 ose 9 aktivitete ekonomike të gurthyesve. Të tilla ka gjithandej Kosovës, por ne në pamundësi të udhëtimit në gjithë këto vende, kemi arritur deri këto domon të identifikojmë 200 licenca aktive, shumica nga ato, ka disa që kanë përfunduar në gjykatë. Potencialisht mund të rezultojë që 200 zona arkeologjike tashmë janë dëmtuar, pa u rrezikuar fare. Çfarë duhet bërë tu është që na të vazhdojmë me hulumtimin ton, duke dalë në teren më shumë dhe të identifikojmë, por krasnisht duhet punoj shteti. Më intereson cila është përgjigja që jep struktura udhëheqëse e KPMM-s për këtë. Keni biseduar edhe më ta me siguri çfarë thonë ata? Kryetari i KPMM-s Ramiz Krasniqi po, ai e ka pranuar që nuk është u bë mjaftueshëm prej anës tyre rreth këtij aspekti. Përveç që jam pajtu me faktin që kjo hapësira prej 100 metra larg objekteve është në rregull për ta, ndonë se instituti insiston që ajo pjesë, ajo distance me u shku ma larg, me qenë ma larg objekteve, ata deri më tash e kam pranu që janë nuk e kam bo punën mjaftushëm rreth këtyne gjonave dhe rreth objekteve të trashëgimis kulturore, ndonë se përmen dhe ndryshimin, përmendoj atë vendimin që ka marë Ministri i Libur Naliu, e që faktikisht që aty në një fjallë nuk ju ka konvenu që me ndalu puna e gurthyrisë. Në fakt, Zoti Krasniqi kishte pranuar që përveç rrezikimit të zonave të mbrojtura, ka pranuar se gurthyesit kanë shkaktuar edhe dëmet e tjera në mjedis. Gjatë hulumtimit juaj, çfarë keni vrejtur? Cilat janë ato dëmet që shkaktojnë gurthyesit në mjedis?
Po tash, po në bazë të lëmtimit që e kemi bu, përveç, më thonë, objekteve të trashëgimisë kulturore, në bazë të fotove që i kemi paraqitur në lëmtim, vrejt edhe që është degradu ambienti, si dëmës në te kaloja Lipës, të fshati Lipë, që është bu gryrja e natyres edhe malit, edhe dëmë tonë, gjithë për rrët që ka pas ato, pem, edhe pisha, jënë dëmëtu. A ndodhë në njerë që këta gurthyës, pasi të kryin punën, të nxjerin zhavorin, ose materialet tjera që nxjerin për nevojat e tyre të kthehen dhe të riparojnë dëmet që kanë bërë mbrapa? Në fakt, në shumit, kur jepen licencat, është edhe reveletizimit, regjenerimi asaj hapsire që është fizuar, është gryrë, është eksploatuar, por para se të përgjim këto, është shumë e rëndësit të theksot një gjë që në intervjistën për ne, drejtori KPMM-s ka pranuar se ka dështuar të mbrojë mjedisin. Dhe nëse një drejtori një institucion ka shtërëndësishëm të Kosovës, e pra nëse ka dështuar, më në që a i du të mirë në përgjithsi. Sepse nuk mund të thua që kam dështuar dhe je barë që kërësori i leshimit licencave dhe të mëzdojt asë gjë. Sa i përket asoj se a rigenerojnë këtë besoj që ka raportimit mjaftushme që mund të kuptohet që nuk është që e bojnë në shumicën e herave rigenerimin. Ka mundësi, e pranon që kanë dështuar dhe vazhdojnë dhe ankohen tashmë që ministri aktual i mjedisit ka vendosur një memorandum moratorium 2-vjeqar. Po me gjithat edhe kjo është 2-vjeqar dhe me mundësi që të shqyrtohen edhe licensat e gurthyësve aktual. Si e konsiderojnë këta detyren e tyre, vetëm të japin licensa dhe mos të shohin më tutje se çfarë ka ndodhur, apo ankohen që nuk funksionan në inspektorati, ku e hedhin fajin? Në aspektin e trashëgimisë kulturore është inspektorati i Ministrisë e Kulturës, i cili i bën inspektimin e zonave arkeologike, ku mund të ketë edhe aktivitet ekonomik të gurthyësve. Në domet në mjedis, unë në gjithë si që është e regulluar, me qenë se tema jonë është fokusuar kryesisht në trashëgimin kulturore, por KPMM e di që është ankuar shumë në lidhje me moratoriumin 2-vjeqar, ma dje quen ilegal këtë invendim të ministrit, dikun raportimin tonë është kështu e cituar, pra e quen ilegal, ndonë se e pranon se ka dështuar të mbroj mjedisin, tash kjo është një kontradikt e thellë, nuk mundësh edhe të pranosh se ki dështuar në mbrojtën e mjedisit edhe të kundërshtosh vendimin për moratorium 2-vjeqarit cilja... Mbi çfarë arsye kundërshtojnë këtë moratorium 2-vjeqar? Për shkak që nuk janë informuar zyrtarisht, që ministri Aliu ka me moni një vendim të tilë, dhe që janë... Paraprakisht, është dosht me informu Komisionin për Minera dhe Minerale, e që këtë informatë si pas zotri Krasni që e ka morë vetëm në bost të rritëv sociale edhe lojnëve gjatë ditës. A kësë është njëftua vetëm nga mediat? A paralajmëron dhe një ankes të tje në institucione të drejtësis, apo diqka? Jo, në bost të intervistet që kemi shvillu me të, a nuk thë që ka me morë dhe një veprim rrëtë. Dhe me sa kuptova të hullumtimi, Ministria Kulturës ka thënë, e përmend edhe maherë Drenusha, që ka thënë se do të punoj në bazën ligjore ndryshimin e ligjeve dhe zgjerimin e kësaj zonës për mbrojtjen e monumenteve zonave të mbrojtura arkeologike. Kjo është. Kam filluar diçka me punët? Dere në fund të vitit, dere në 3 mujurin e 4 të vitit, do të parashijit të bëhet një ozim administrativ që e vendosë pasaj konkretisht edhe perimetrin e zonës arkeologike, të perimetrin e mbrojt e zonës arkeologike, me shpresë që do qëtyjt ma shumë se 100 metra, me qenë se edhe zonja Arapi, me sa kujtaj, ka qenë pro shtyres së perimetrit të mbrojt e zonës arkeologike. Drenusha, Mirlen, falemderit shumë. Falemderit edhe juve. Falemderit që po bo një hullimtimet të tila. Falemderit. Mjaft të mirë se ardhura për mbrojtjen e mjedisit, por edhe të trashëgimi son kulturore. Të ndëruar shikues, është koha të shohim lajmët e botës dhe kthehemi me njëherë për të folur për kalendarin historik. Qeveria franceze pritet që të balafaqohet me mira punonin shëndetësor, lidhur me masën e re që e bën të obligueshëm vaksinimin e tyre kundër COVID-19, ose në të kundërtën do t'i pres pezullimi papages. Qysh nga e mërkura, stafi i spitaleve, ngasësit e ambulancave, punëtorët në qendrat e pensionistëve, mjekët privat dhe zjarfikësit, rreth 2.7 milion njerëz në total, duhet që të dokumentojnë se kanë marrë së paku një dozë të vaksinës.
Dy muaj më parë, presidenti francez Emmanuel Macron ka nënshkruar këtë ultimatum, por me gjithë këtë, me mira punëtor ende nuk janë vaksinuar. Sindikata më e madhe e sektorit publik ka tërhequr vretjen për katastrofë shëndetësore, po qëse qeveria pezullon një numër të madh të punëtorëve shëndetësor dhe ndalon punën private për mjekët, mira punëtor shëndetësor u janë bashkuar protestave javore kundër certifikatës shëndetësore që kërkohet për hyrjen në restorante, kafene dhe muze. Të martën, qindra punëtor shëndetësor morën pjesë në protestën e sindikatës para Ministrisë së Shëndetësisë në Paris. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, ka thënë se Bashkimi Evropian duhet të ketë vullnet politik për krimin e ushtrisë së vet. Në një fjalim, von der Leyen ka thënë se BE-ja duhet të marrë leksione nga tërheqja Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga Afganistani. Ajo ka shtuar se BE-ja duhet të nxjerrë mësime nga kaosi i shkaktuar në ditët e fundit të tërheqjes amerikane nga Afganistani dhe se duhet të kërkojë pajtim politik për krimin e forcës ushtarake që do të angazhohej në krizat e mundshme gjatë së ardhmes. Në fjalimin vjetor para eurodeputetëve, ish-ministra gjermane e mbrojtjes ka theksuar gjithashtu se tërheqja amerikane dhe rrëzimi i presidentit afgan Ashraf Ghani kanë ngritur shumë pikpyetje shqetësuese në lidhje me angazhimin e ushtrive të huaja. Ka tërhequr rrëtjen se është një problem më fundamental në kryeqytetet evropiane, ai që nëse BE-ja nuk do të jetë e përgatitur për përdorimin e ushtrisë, për çfarë do të vlente ajo? Von der Leyen ka theksuar gjithashtu se formimi i një ushtrie evropiane nuk është bërë në mungesë të kapaciteteve, por në mungesë të vullnetit politik. Në ishujt Faroe ka ndodhur e ashtu quajtura masakra e delfinve. Është traditë në këtë ishull që të therën delfin, është një traditë katërshepullore kjo, por therja njëkohësisht e rreth 1500 delfinve do të nxisë debat dhe tashmë ka zgjuar reagimin e atyre që përcjellin këtë traditë të ishullit, kur therën këta delfin për nevoja të mishit dhe arsye të tjera, mirë po ata që vëzhgojnë këtë traditë kanë thënë se kësaj radhe është tepruar, është egzageruar leja e tyre për therje të delfinave. Në fakt janë mjaft rënditë se këto imazhe që vinë nga ishujt Faroe. Dhe tash është koha të hedhim syt pak ka historia, të shojmë se çfarë ka ndodhur me 15 shtator ndër vite. 1776, forcat britanike okupuan Manhattan. Në brigjet amerikane zbarkuan rreth 32.000 ushtar të rregullt me vjetanie të linjës, 20 fergata dhe 170 transportues, por pak kohë britanikët mposhtën trupat e Washingtonit. 1914, presidenti amerikan Woodrow Wilson urdhëroi trupat amerikane të dalin nga Meksika. Trupat amerikane ishin në ekspedit në kërkim të revolucionarit meksikan Pancho Villa. 1928, bakteriologu skocez Alexander Fleming aksidentalisht zbulon penicilinën që më pas rezultoi në një antibiotik efektiv. 1935, në Berlin, Rajhu i udhëhequr nga Adolf Hitler miratoi svastikën si shenjë të flamurit kombëtar. Qytetarët kanë filluar më njëherë të bashkëpunojnë me ne dhe të dërgojnë fotografi kur ata vrejnë se është ndotur mjedisi. Pra ju kemi bërë thirrje që të dërgojnë fotografi tek ne të denoncojnë ndotjen e mjedisit dhe na kanë dërguar disa të tilla. Ti shohim në vazhdim. Një nga fotografit është tek rruga B e Bër nga Ismail Gagica, i cili ka thënë se ka disa javë që ka vërejtur fas me mjell afër këtij kontinjeri. Ndërkohë fotografi tjera e ndërguar nga Nevruz Berisha janë bërë tek Drini i Bardh në Radavc. Është një zonë e mrekullueshme, mjedisore kjo, por ja se çfarë shohim në ditë të caktuara në këtë zonë.
Ju të nderuar shikues, mos hezitoni, na dërgoni fotografi në faqen tonë në Facebook 60 minuta KTV ose edhe në email adresën tonë që po e shihni në ekran. Na shkruani pra dhe dërgoni fotografi, bëhuni edhe ju aktivist të mbrojtjes së mjedisit ku jetoni duke bashkëpunuar me ne. Pse jo, pse mos kemi një mjedis më të pastër. Faleminderit për vëmendjen, mirëmbeçje.